Me rastin e 75 vjetorit të lindjes së ish presidentit të Kosovës Ibrahim Rugova, kryesia e Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe strukturat e saj kanë bërë homazhe te varri themeluesit dhe ish presidentit të Kosovës Ibrahim Rugova. Me këtë rast nën kryetari i parë i Lidhjes Demokratike të Kosovës Agim Veliu tha se në këtë ditë kujtojnë veprën e presidentit Rugova. Po jemi sot këtu bashkë me antarët e kryesisë, me deputet, me aktivistë ndryshëm që ta kujtojmë personalitetin e presidentit historik Rugova, sigurisht ta nderojmë e ta kujtojmë jetën dhe veprën e tij, trashëgimin e tij, edhe politike edhe shtetërore që na la, e obligimi ynë është që ta ruajmë dhe ta çojmë përpara. Pas omazheve, kryesia e Lidhjes Demokratike të Kosovës ka vizituar familjen Rugova, të cilët u pritën nga Fana, Teuta, Mendim e Uk Rugova.